do të jemi me ish futbolistin, por dhe ish trajnerin e kësaj skuadre, Eduard Gjupa. Unë ftoj në studion tom. Faleminderit që erdhët dhe përshëndetje. U rikthye derbi më në fund, ishte një sezon që në fakt na ka munguar ai vjetshmi, tashmë mund të themi që ishte rikthyer edhe frymarrja futbollit kryeqytetas, por jo vetëm, edhe të gjithë kategorisë superiore. Mendoj që është domethënë një risi e mirë për futbollin shqiptar, mas një viti përsëri domethënë derbi Tirana-Partizani ose Partizani-Tirana në këtë edicion. Ajo që është më kryesore, mendoj unë që është e veçantë sepse tifozërit e të dyja skuadrave për nesër e kanë mbush shkallët e stadiumit, biletat janë shitur 100%. Kjo tregon domethënë që kthehen njerëzit ke futbolli dhe mbi të gjitha dy skuadra elitare, dy skuadra traditës, dy skuadra të cilat kanë prodhuar qoftë futbollin shqiptar, por qoftë edhe në ekipet kombëtare brenda dhe jashtë vendit, janë përballë njëra tjetrës. Kryesoria në këtë ndeshje është mendoj që është anë psikologjike, anë e cila jep tonin të dyjave skuadrave, kush do skuadre duhet më e përqendruar dhe duhet më e fokusuar për sa i përket mënyrës së ekzekutimit lojës dhe reparte do kenë atë ecurinë e dur që duhet dhënë detyrat që jep çdo trajner respektiv, duhet pasaj edhe buzëqeshje fitore të këtyre skuadrave. Për sa i përket Partizanit, mase un kam qenë pjesa e saj familje dhe jam përsëri. Po, meqense jemi këtu tek Partizani, doja të dija pak edhe emocionet që ju përjetoni tashmë që e shihni këtë ndeshje nga shkallët e stadiumit. Kthehemi pak në retrospektive dhe sigurisht e kujtoni ato momentet kur vetë keni luajtur apo keni drejtuar këtë skuadër. Cilat janë emocionet? Shiko, emocionet janë shumë të mëdha. Un për herë të parë kam luajtur në moshën 19 vjeç në ndeshje derbi përballë Tiranës, ka qenë viti 1982 nëntori 82-shit. Një stadium që janë stafa i mbushur domethënë ato vite dhe mendoj që edhe skuadrat respektive që kanë qenë ato vite kanë qenë jashtë zakonisht elitare, pothuajse 50% e skuadrës Partizani dhe 50% e skuadrës Tiranës kanë qenë dhe pjesë e ekipit kombëtar të Shqipërisë. Ka qenë një nivel shumë i lartë, kanë qenë ndeshje të cilat kanë pas nivel të lartë, por koha e vulon, koha e ecën dhe mendoj që për ndeshjen e ditës së nesërme Partizani është një skuadër e cila në këto momente vet Gega, tekniku i Partizanit, i ka marrë skuadrës në një kohë të shkurtër, mendoj për 6 javë i ka marrë maksimumin kësaj skuadre, sepse është futur në mentalitetin, domethënë filozofisë Partizanit, duke qenë vetë pjesë lojtari Partizanit, duke njoftur se si luhet domethënë në këtë lloj ndeshjesh, por ajo që është më kryesore mendoj në këtë ndeshje duhet ruajtur gjakftësia dhe mbi të gjitha duhet marr maksimumi lojtarëve për 90 minutat e ndeshjes. Për sa i përket Tiranës, edhe Tirana skuadër shumë e mirë mendoj, ndeshjen e fundit me ekipin e Skënderbeut prodhoi jashtëzakonisht loj. Zemaria është trajneri i cili ka rreth një vit e ca që njeh më mirë skuadrën për sa i përket qoftë treningut, po qoftë edhe drejtimit të ndeshjeve, pavarësisht se skuadra e Tiranës ka qenë dhe kjo në një kategori më poshtë, por projektet e kësaj skuadre kanë qenë gjithmonë për pjesën elitare. Siç e thatë edhe ju, Partizani tashmë ndodhet në një pozitë vërtet favorshme dhe të mirë në këtë fillim sezoni, është në vendin e tretë, Gega ka bërë mirë, skuadra ka bërë mirë, megjithatë, a duhet marrë parasysh pozicionimin në ndeshjet e derbit? Historia ka treguar që derbi është shumë i paparashikueshëm apo jo? Tani unë mendoj që derbi ka një specifik veçantë. Derbi ka emocione dhe përgjegjësi të mëdha, qoftë nga pjesa e stafit drejtues, respektivisht të dyja skuadrave, po qoftë edhe nga lojtarët. Mendoj që në nivelet e larta, nuk flasim vetëm për pjesën e Shqipërisë, Partizani Tirana, po dhe në pjesët e skuadrave elitare siç janë Barcelona apo Reali, ajo që bën diferencën janë lojtarët që kanë cualitete. Lojtarët që kanë cualitete kanë dhe psikologjinë e ftohtë, në momente të caktuara zgjidhin situatat dhe ata mund të marrin dhe skuadrën mbi krah, mund ta quajmë. Për nesër mendojmë që të dyja skuadrat, po ti shikosh sipas reparte duke filluar që nga porta dhe deri ke reparti sulmi, mbrojtja mes fushës dhe sulmi, kanë ekuilibrat këto skuadra, po ajo që duhet më e veçantë në këtë ndeshje, duhet mënyra se si do ekzekutohet. Tirana ka një nga ana psikologjike duhet ta fitoj patjetër ndeshjen sepse është pritse, është me 5 pikë më pak se Partizani, kurse Partizani është me 5 pikë më shumë, ka një stabilitet më të mirë psikologjik për sa i përket qoftë klasifikimit, po qoftë edhe ndeshjes e cila është në transfer. Pjesa tjetër pastaj mendoj që ajo që duhet më e rëndësishme duhet që këta tifoz, të cilët vinë në shkallët e stadiumit nesër, duhet dalin kënaqur nga shkallët e stadiumit, qoftë nga Tirana, qoftë nga Partizani, të paktën për prodhimin e lojës. Unë mendoj që kjo ndeshje, nëse do ketë prodhim loje brenda me nivel të lartë, me volum, me intensitet, do ketë edhe pjesën e golit, atëherë do jenë të kënaqur dyja skuadrat. Dëshira jonë është që të fitojë Partizani dhe mendoj me pak kujdes, nëse Partizani do të kujdesshëm në këtë ndeshje, me atë vrullin e vet. Kujdesi duhet të ndalem pak, duke qenë se janë 13 ndeshjet e fundit të luajtura ku Partizani nuk një humbje. Mendoni se ka arritur tashmë të evidentojë edhe atë thembrën e Akilit të skuadrës së Tiranës?
Jo, unë mendoj që statistikat flasin, por mos harrojmë një gjë që momentin që në konturat e fushës blerë të futen futbollistat, çdo gjë fshihet. Aty pastaj flasin, iqet pjesa taktike, pjesa analize, iqet pjesa e sistemit video match ose white scoutit që janë që kanë punuar stafet respektivisht, i ka studiuar shumë i lojtarë dhe çdo gjë aty pastaj kanë lojtarë në dorë. Aty pastaj janë përqendrimi i mirë i lojtarëve të zbatojnë ato detyra që ka dhënë trajneri dhe mos harrojmë dhe një gjë të veçantë, sepse në zakonisht në këto lloj ndeshje situacionet e sistemit ndryshojnë shumë, sepse ka një adrenalin shumë të lartë, ka një mendoj unë armë psikologjike nga të dyja skuadrat dhe duke qenë stadiumi i mbushur plot nesër, përgjegjësia e lojtarëve mendoj që është jashtëzakonisht e madhe. Së fundmi, çfarë parashikimi do të na jepni një rezultat të saktë për ndeshjen? Si mendoni se do të shkojë? Unë mendoj logjika, domethënë, u flasim gjithmonë logjikë sportive për sa i përket pjesës teknike. Ama edhe tifozëria nuk ngelet mbrapa sepse ju identifikoheni me që jemi pjesë e kësaj fushe, e shikojmë domethënë çik më të ftohtë, e shikojmë çik më të qetë të punë dhe mendoj që Partizani dëshira Partizanit gjithmonë që të fitojnë në këtë ndeshje jep akoma më spundo nga anë psikologjike, sepse nuk është vetëm ndeshja që është e ditës nesërme, por është dhe java në vazhdim. Partizani pastaj luan brenda, kurse Tirana luan jashtë për sa i përket kalendarit. Këto ndeshje kanë dhe një specifik të veçantë. Një fitore, domethënë me Tiranën mund të quhet edhe 3 pikë, por dhe me barazimin Partizani është brenda objektivit. Mendoj që Partizani nesër do lozi i hapur për sa i përket mënyrës ekzekutimit lojës, gjithmonë siç ka pas traditë e vrushme, duke sulmuar vazhdimisht dhe ajo që është më kryesorja, edhe Tirana do mundohet kundër përgjigjet, unë pash deklaratën e trajnerit të Tiranës, i cili foli, do më thënë, nga pikpamje teknike, foli përqëndrua që ne do të fitojmë pa tjetër, por kjo ndeshje është shumë e kujdeshme, sepse në momentin e saktuar që skuadrët do jenë përballë asaj që quhet zhbllokimi në pjesën e golit, atëherë pasaj rrjedha lojës do marri aspekte tjera. Ju vetë keni marrë një ftesë për të ndjekur këtë ndeshje nga shkallët e stadiumit? Ne zakonisht jemi gjithmonë pjesa saj fushë dhe mendoj që edhe nesër do të shikojmë me këndë. Do t'jeni si iftuar apo si gjithë tifozët që i blenë vetë biletat? Po, shiko, pjesa organizimi të një të flasë, po të dalim në këta aspekt, vetë klubet shqiptare nuk kanë arrit në atë statë, sepse nuk është se pronsia stadiumit, stadiume, më themi, në shumës në Shqipëri, mund tjetë pronsia një klubit dhe duke qenë pronsia një klubit, pasa ato kanë pjesën rezervuar të qoftë ishë futbolistave, po të qoftë ishë edhe trajnerve që ta kenë. Kjo pjesë pasaj do vinë në të ardhmen, mendojnë në Shqipëri, kështu që me gjitha të dëshira e mirë, gjithmonë që ne nuk mungojnë. Një pa qëllim ishte kjo pyetje, pasi ne kemi përgatitur edhe një rubrik vërtet shumë interesante, në lidhje me figurat shumë të rëndësishme, ashtu si që dhe ju, të dy skuadrave kryeqytetase, Tirana dhe Partizani, që ende nuk kanë marrë ftesa. Pra do të ndjekim dhe ndërkohë të falenderoj shumë edhe për prezencën tuaj këtu dhe gjithë opinionet që ndatë me një. Ju faleminderit dhe ju dhe suksese për emisionin. Faleminderit.